Rreshtimin e duhur që ka për Shqipëria për në favor të luftës, në mbështetje të luftës në Ukrainë, po atë në Lindjen e Mesme, duke dënuar Iranin e kështu me radhë, që është përkrah Bashkimit Evropian dhe Atlantike, por në kuadrin e kushteve të procesit të integrues, ato marrin shënimet përkatëse, aq më tepër këtu kërkesat e protestuesve janë të ndjeshme, janë tema të ndjeshme që prekin ato themelore të klaster kryesor të procesit të integrues, që kanë të bëjnë me korrupsionin, me krimin organizuar, me investimet strategjike, me transparencën vendimmarrëse e tjera. Dhe do në pavarësisht faktit që është një çështje e brendshme e politikës Shqipërisë, kuptohet në Bashkimi Evropian përmes deklaratave apo qëndrimit që marrin edhe nga eurodeputetët është shumë e ndjeshme për vetë faktin se ka të bëjë me çështjet e korrupsionit apo jo, ka të bëjë me mungesën e transparencës të përdorimit të fondeve apo vendimmarrjes publike, dhe kemi parasysh që Bashkimi Evropian ka qenë shumë i ndjeshëm për sa i përket përdorimit të fondeve të Bashkimit Evropian për bujqësinë apo kuadrin e projekteve IPARD, të cilët u bën edhe objekti edhe i kujt edhe i vlerësimit nga strukturat e auditimit dhe kontrollit të OLAF të Bashkimit Evropian, ku Shqipëria u penalizua për këtë, dhe për këto çështje do parë që dhanë reagimet ndodha në Bashkimin Evropian, që ai është shumë i ndjeshëm për sa i përket çdo lloj situatës brendshme politike dhe ato sociale në Shqipëri, edhe sepse është shef edhe një lloj kërcënimi për vete, sepse njerëzit ikin për shkak të këtyre pakënaqësisë, pabarazisë sociale ekonomike, dhe parë këtë në këndvështrimin e tyre, ato e shohin si një kërcënim, se po na vjen ky kërcënim në dyert e Evropës, një nga arsyet, dhe si i tillë ato kërkojnë edhe transparencë për sa i përket ndanë kërkesave të qytetarëve dhe të protestuesve, dhe që të reflektohet në përmbushjet e tyre dhe jo thjesht dhe vetëm duke përcjell mesazhe apo retorik politike. Dan jep një farë mënyre dan të drejtë dhe gjen jehonë edhe në këto institucione përmes edhe këtyre qëndrimeve, transparenca për përdorimin e fondeve publike dhe çdo çështje, aq më tepër këto sensitive që lidhet me korrupsionin në vendin tonë, tanë që janë çështje të ndjeshme dhe sensitive dhe pjesë e debatit dhe këto institucione që kanë bënë pikërisht me procesin integrues. Tashmë kërkesat e protestuesve nuk janë një dhe vetëm një për çështje të caktuar, por janë gjithë përfshirëse, janë për tema të cilët kanë kapur dan janë pjesë e negociatave dhe asaj që Shqipëria duhet përmbush në procesin e integrimit të Bashkimit Evropian. Esher Zolezi, ju vetë, çfarë shihni, pra cili do të jetë skenari i këtyre protestave dhe mendoni se do të ketë një dorëheqje të vetë kryeministrit shqiptar Edi Rama? E nderuar, me aq sa e shoh unë për dan protestën, e cila për hir të vërtetës ka dhënë disa shenja dhe maturitetit të saj në kuptimin e qëndrueshmërisë, konsekuencës së protestuesve dhe organizatorëve të saj, të cilët sot janë në ditën e 18 të tij, që për të treguar që kjo vendosmëri është e madhe dhe lidhen me çështjet kardinale që shqetësojnë shoqërinë shqiptare, dhe kërkesa kryesore e tyre është e panegociueshme, që ka të bëjë me dorëheqjen e qeverisë, si kundër edhe përmbushjen e të kërkesave të tjera që ka të bëjë me investime strategjike, me përdorim transparencën, përdorimin e fondeve apo vendimmarrjes publike, si kundër edhe me paketën e maleve e tjere e tjere, që janë në thelbin e shqetësimit të qytetarëve shqiptarë nga gjithë stresat, se pjesëmarrja aty është një pjesëmarrje e, po themi, e diversifikuar, si kundër edhe vendimmarrja edhe organizatorëve. Nuk është një organizim i centralizuar me një leadership, por kanë zgjedhur një strategji mozaik në kuptimin horizontal të menaxhimit të saj, dhe kjo është diçka e mirë në kuptimin e asaj që mos të mbash pesa e kësaj pesha dhe jehona e kësaj proteste, pa ajo të vazhdoj si e tillë dhe mos të kapitalizohet në interes të askujt, por në interes të qytetarëve dhe të cilët ato e kanë iniciuar dhe. Gjithë suksesi i kësaj proteste, mendoj që për të ardhur te përgjigja e pyetjes është që në vazhdimi i kësaj masiviteti i protestës, përshkallëzimi i saj në dhe zgjerimin në gjithë hartën e vendit, sikundër ka gjetë jehonë edhe në diasporë, dhe mendoj që protesta, skenarët e mundshëm të saj janë disa, e ca skenari më pesimist është një humbje e zbehje e saj, dan edhe dan të ketë një fat si çdo protestë tjera, mendoj që kjo nuk do të ketë këtë fat për vetë fakti që ka kalu testi i provës qëndrueshmërisë së saj, qoftë në aspektin e pjesëmarrjes gjithnjë në rritje para rujtjen e saj, ka bërë jehonë duke u ndërkombëtarizuar, qoftë në institucionet ndërkombëtare, por edhe ato të cilët e monitorojnë zhvillimet në Shqipëri dhe marrin shënime përkatëse dhe përcjellin mesazhe për qeverinë shqiptare dhe për aktorët e tjerë, po sikundër mund të jetë një skenar që ky vrull dhe kjo energji e derdhur në këto sheshe të mund të kapitalizohet në kuptimin e një lëvizje apo një fryme, por që nuk do të dëshiroja të jetë si një parti politike, sepse kuptohet historia e partive politike në Shqipëri që lindin edhe nga këto shpërthime, gjithmonë ka dështuar për vetë fakti që ky polariteti politik në Shqipëri mbizotërohet nga dy forcat kryesore të janë të mirë strukturuar dhe mundon ta kapitalizojnë edhe për vete këtë pakënaqësi dhe sepse prezenca e protestuesve dhe profilet dhe bindjet e tyre janë të ndryshme. Aty ka nga gjithë forcat politike, madje edhe majtas dhe djathtas edhe elektorati grup, po për fat do të ishte edhe i bekuar çdo forcë politike apo çdo kusht të cilët këtë energji, këtë elektorat të mrekullueshëm, kuptimin e aty që ato përfaqësojnë dhe mënyrën se si aty kalon të shërbej të ardhmes Shqipërisë dhe përmbushjes atyre kërkesat të cilët ato me të drejtë i kanë shpalos dhe i kanë mirë artikulu. Dhe skenari tjetër është që do kjo të vazhdojë si e tillë, të vazhdojë si e tillë dhe mund të ketë edhe një ndërhyrje ndërkombëtare për ta bërë realitet përmbushjen e atyre kërkesave dhe mendoj që më së shumti dhe më tepër gjasë është që edhe faktori ndërkombëtar të bëjë pjesën e vet të punës në këtë drejtim, sepse ndikimet aty mund të jenë të ndryshme, në anë forcat politike të cilët mundon ta kapitalizojnë dhe ta bëjnë për vetë atë, është një grup organizatorësh i cilët është i pavarur dhe është në kuptimin e saj që nuk ka monopolin dhe si i tillë mundohet ta mbajë gjallë dhe fort dhe këtë protest dhe të tjerë të cilët skenari pesimist e tham që ai mund të zbehet gradualisht për vetë faktin që të humbas edhe kohezioni i brendshëm të qoftë organizatorëve atyre që menaxhojnë dhe udhëheqin dhe të si të tillë edhe gjithë protestuesit, qytetaria, rinia që e mbështes, të vijë një moment që edhe mund të lodhet. Mund janë gjithë farë skenarësh mund të jenë, por që koha do të tregojë. Por e vërteta është që kjo protestë për hir vërtetës ka tronditë edhe ndërgjegjen edhe vetëm qytetare, duke i bërë për vete rinin, qytetarin, gjithë pakënaqit, por edhe vetë mos në edhe forca kryesore e opozitës është e befasishme, e befasuar në kuptimin e forcës dhe energjisë që ka prodhu kjo protestë dhe duke u qenë edhe masive, e cila është nuk është pa si e tillë në gjithë historinë e tranzicionit shqiptar që nga protesta studentore e lëvizjes studentore 90-91.